Vetëm unë kisha ngelur pa porositur tek Joybuy dhe ja ku jemi. I porosita pikërisht dje dhe më erdhën sot. Nëse jemi për t'ikur në Shqipëri, normalisht marrim gjitha me vete, sidomos kur jemi me fëmijë. Produktet që unë porosita për të marrë me vete, filtra të lagura me shumicë, edhe Pampers. Marr dy furça elektrike për vajzën edhe për burrin dhe shikojini pak nivelet e shpejtësisë. Edhe pasta e dhëmbëve. Se vritemi për fëmijët, janë kundra ujit. Një kundra djerë gjithmonë, lesa për tavolinën, sepse të parat nuk është se më pëlqejnë. Fundit dhe jo më pak nga rëndësia, sidomos kur udhëtojmë dhe ikim me pushime, duhet patjetër një mikroskopik hekur. Shumë ma kishin sugjeruar dhe e mora të Mustelës për ta testuar tek vajza, por edhe tek djali. Mora dhe Eucerinën, shumë oferta dhe me kodin tim këtu lart mund të përfitoni 5 euro ulje për porosit mbi 30 euro. Pasi të keni shkarkuar programin Joybuy dhe të keni futur produktet tuaja në kosh, shkoni te Kuça in Code dhe vendosni kodin tim Blerina Joy dhe përfitoni 5 euro ulje për porosit mbi 30 euro. Më pas do të shfaqet ulja prej 5 eurosh dhe ju urojmë blerje të mbara.